Jam shumë e qartë. Më bën një pyetje. A të kanë dashur? I thashë unë shumë. Ç'do të më thosh shumë? Po Lorna, Ç'do të më thosh shumë? I thash të dyja. Dhe i thash shumë, i thash se edhe shumë, po edhe shumë. Ose prit, ti të pëlqen që të duash më shumë apo të duan më shumë? Ju mua më pëlqejnë që të dyja. O të lumshin duart. Që të dyja. Po unë kur të dua, të dua. Kupton se nuk është me, nuk është me butone ajo gjë, që unë e shtyp butonin dhe unë të dua sepse, më kupton? Po normal. Dhe mua më pëlqen të jem e dashuruar, sepse jam shumë e inspiruar, kam shumë pasion, kam shumë inspirim, jam, Po. do me thënë, nuk ka lidhje. Mirën. Patjetër, po jam, do me thënë, je apasionuar për Për njerëzit që duhet. Ta mbaroj. Për njerëzit që duhet. Nuk jam njeriu që duhet këtë respekt. Na, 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 sepse s'ke bërë hapin e dur akoma. Kur ta bësh dhe fitosh. Pripa. A ta mbaroj. Është minimumi i edukatës ky. Po sepse më the dje dalim pimin cigare dhe sot mëngjes nuk më Nuk the del. prap. Po prit pra. Po takoj. Thuaj më trosh, Uroj që mos i të bie nga kesh- Kina. Jo, jo, uroj që të kesh një rrugë shumë të gjatë. Të kam dhënë një pas shumë të mirë. Ti mua? Po. Pas. Futu në lojë. Ti mua më ke dhënë ec pas. përpara. Problemi është që ti të vjen i natë. Mua i Ti natë. të vjen pak i natë sepse Kurse nuk të eci me mua. Kurse Dhe po e vlerëson domethënë faktin që s'të eci me mua Fakti sepse që ti erdhe tek mua tregon. unë s'erdha shumë. ke ty, jo, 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 Ti jo, jo. Gjithë kohës ku jam unë. Okej. Ec përpara. E di si është ajo? Është vetëm dy fjalë. M M V M M Shumë V. mirë, shumë Maj madhin Po jo në vend. vendin Baba. tim. Jo në vendin tim. Po që vendin Sido që tënd t'jetë, nuk e do mua një ti nuk nesër. më ndikon fare asnjë gjë. E Vetëm the ti je fjalën tënde. thjesht një Më fal, situatë e më the shumë për fjalën mua. tënde. E mbarove Kaq për fjalën të, tënde. kaq për të. A e mbarove fjalën Ti je tënde? thjesht një situatë më shumë për mua. Ne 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 ne. Që nuk ke hapjen e gojës së duhur për të kafshuar një moll kaq të madh. Ne ne ne.